të veshin edhe gjera edhe superrelativa në ato që faktikisht mund t'i kesh patur të vogla dhe t'i bëjnë të mëdha. Edhe sepse kështu e do, në thonjë zakodi i vdekjes, respektohet gjithmonë i vdekuri. Mirë po, unë do thoshja që kjo është e gabuar. Jam plotësisht dakord që nuk mund të hidhet balt ndaj njerit që ndërron jetë dhe balt do të thotë që t'ja teprosh gabimet që mund të ketë patur në jetë, edhe t'ja nxish. Kjo do të ishte gjë e rëndë shumë, edhe këtu me të vërtet preket kodi i vdekjes. Por në situata të një jete normale, njerëzore, njeriu i duen thënë si me gjallje, si me vdekje, i duen thënë gjërat që meriton, ashtu sikurse faktikisht ato kanë ndodhur, ose sikurse ai është në të vërtetë. Dhe në këtë aspekt, domethënë, dua që të jem shumë i vërtet në ato që do të them edhe juve, sepse pretendoj që e kam njohur shumë mirë Fatos Nano. Si e kam njohur? Fati edhe jeta e deshi që në 10 janar të vitit 1991 unë krijova Partinë e Unitetit Kombëtar, një parti që kishte një program shumë të thjesht në fakt, por me qëllim të madh dhe që u mbështet shumë fuqishëm në vitin 1991 dhe në vitet që pasuan. Sepse ne thoshim që aspirojmë, punojmë, luftojmë dhe kemi si qëllim të vetëm bashkimin e të gjithë trojeve shqiptare, atyre trojeve që i ka falur Zoti shqiptarve dhe që ishin 84.000 km2, nga Nishi deri në Gjirin e Artës, dhe këto toka shqiptare, ky truall shqiptar, shqiptarët që ndodhen në to, të bashkohen në një shtet vetëm kombëtar me kryeqytet Tiranën. Ky është programi i partisë tonë në 10 janar të 91-shit, dhe për këtë ne luftuam, sakrifikuam, u bëm pjesë, pastaj edhe bashkëpunuam edhe me forca tjera politike në Kosovë, me lëvizje revolucionare, me lëvizjen popullore të Kosovës, që ishte një lëvizje e shkëlqyer, me lëvizjen për çlirimin e Kosovës, LKÇK-ja që i thoshin atere e të tjera, derisa u arrit që u formësua pastaja ideja e rezistencës aktive dhe u krijua ushtria çlirimtare e Kosovës që i solli lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Pra, duke qenë që u krijuam në 10 janar, atëre Partia e Punës ishte ende në fuqi. Edhe në zgjedhjet që u bën në 31 mars të vitit 1991, ne nuk arritëm do të merrim pjesë në ato zgjedhje, se s'kishim as një muaj e gjys që ishim formuar dhe nuk quam dot kandidat, por ato zgjedhje i fitoi, siç e dim, Partia e Punës. Dhe në qershor, pra, të vitit 1991, u bëj kongresi famshëm i Partisë Punës, i 10-i, i cili e ktheu, domethënë, nga edhe programin, edhe statutin, edhe emrin ja ndryshoi Partisë Punës dhe u kthye në Parti Socialiste. Roli Fatos Nanos në atë kongres ka qenë, domethënë, i jashtëzakonshëm. Fatos Nano në fakt u evidentua pas vendosjes pluralizmit politik si një ndër figurat intelektuale më në zë i kohës, sepse jo vetëm u bë zëvendës kryeministër në atë kohë, por edhe para se të ishte zëvendës kryeministër, ai njihej në rrethet intelektuale shqiptare. Diferenconte Fatos Nano me tjerët avokat? Urdhro? Diferenconte Fatos Nano me bashkëmoshatarët apo me antarët tjerë Partisë Socialiste? Kishte në një nivel të lartë. Megjithëse kishte edhe figura tjera në atë parti që do t'i them unë kush ishin ata, por që Fatos Nano në fakt për nga intelekti, për nga kultura, për nga qytetaria e të tjerë dallonte.
do me dhe dallonte për mirë, sepse kishte qenë qysh në atë kohë, do me thënë që të punonje në institutin e lartë marksist-leninist të kohës atere, ku Nexhmia Hoxha ishte drejtore dhe të punonje do më thënë atë sektor, atje përzgjidheshin shumë, edhe merreshin thuaj ajka e intelektualve se ata punorin, ata i nxirin, ata ishin demkat në kuptimin e vërtet fjalës, nëse e kemi lexuar edhe e kemi kuptuar dhe vlerësuar ashtu siç duhet shkëlqimin dhe renin e shokut Zylo të Dritoru Agollit. Kështu që Fatos Nanua në atë kohë, do më thënë, ka qenë një emër që binte në sy. Dhe ka lozur një rol. Ai e mori mbi shpatulla detyrën e kryetarit të Partisë Socialiste. Nuk e merrte, edhe pati dhe figurat tjera që do më thënë, u bë thirrje që ta merrnin Partinë Socialiste dhe që u shmangën. Në atë situatë ju duk një gjë e jashtëzakonshme, një gjë e parritshme, një gjë, do më thënë, sikur po ja jepnin vetëm që t'i varrosnin karrierën, që t'ja jepjen atë kohë Partinë e Punës, në çfarë situate ishte ajo, edhe që të bënje pastaj reformimin e saj, t'ja përshtatje atë ideologjisë socialiste, europiane edhe ekonomisë tregut e tjera. Kështu që kush ishin ato figurat tjera që faktikisht edhe u thirrën që mund ta merrnin drejtimin. Njëri ndër ta ishte edhe Servet Plumbi, një tjetër ishte edhe Spiro Dede, një tjetër ishte edhe Ismail Leshi. Pra ishin disa figura, por nga të gjitha këto, pa përjashtim, ai që spikaste si një njeri me një qytetari jo thjesht shqiptare, tiranase, kryeqytetase, por dhe europiane, edhe për nga fjalori, për nga profesioni, se ishte ekonomist nga më të zotët, ishte Fatos Nano dhe faktikisht ajo që një gjetje e spikatur që atia ju dha kryetar Leku në atë kongres, dhe faktikisht ai ka bërë një revolucion të jashtëzakonshëm edhe individual, por edhe mendimin e këtij ekipi, që kishte ekip shumë të mirë intelektualësh brenda Partisë Socialiste, disa prej cilëve unë i thash, po pastaj Luan Ajdaraga, që ishte brenda në këtë parti, Sabit Broka, mjaft figurat tjera pastaja edhe në për rrethe, domethënë të Shqipërisë, por Dritoru Agolli që ishte një yll, do thoshja unë, ndër socialistët e parë, Kamil Buxheli, Mojkom Zeqo që ishte, domethënë ishte i nivelit thuajse aty në pikpamje intelektuale edhe e formimit ideologjik për një parti socialiste europiane Mojkom Zeqo, edhe pra të gjithë këta faktikisht për një kohë shumë të shkurtër e kthyen, domethënë e bën Partinë Socialiste jo vetëm të pranueshme nga një numër i konsiderueshëm popull shqiptar, por në fakt e çuan tek Internacionalja Socialiste, u pranuan Internacionalen Socialiste dhe roli Fatos Nanos ka qenë vendimtar në këtë drejtim. Avokat, roli Fatos Nanos brenda Partisë Socialiste ka lënë jo vetëm në fakt etapa dhe problematik, apo do them sukseset mëdhaja, por një prej pikpyetjeve të mëdhaja që lidhen ishte me jetën e burg të Fatos Nanos. Ju keni arritur të takoni, sepse dhe ju vetë keni vuajtur nga kjo është histori e trisht shumë kjo, edhe historia zakonisht e trisht dhe dhimbshme, shumë e dhimbshme. Në çfarë aspekt e trisht dhe dhimbshme. Kishim të bënim në atë kohë, pra Fatos Nano, duke parë orientimin amerikano-europian, të cilët donin me çdo kusht të bësh një ndryshim